Se i tha s'kam marrë pronat. Unë i premtova asaj dhe premtoj çdo pronari se në mënyrë absolute 4 vjeçari i ardhshëm do të jap zgjidhje përfundimtare me kthim, me kompensim financiar ose me troje turistike problemit të pronësisë të Shqipërisë. Sikundër do të japim përgjigje përfundimtare dëmshpërblimit të përndjekurve politik në total dhe përfundimisht. Por ne kemi shtëpinë, do e pastrojmë shtëpinë. Nuk mund të mos pastrojmë në shtëpinë nga ky grup njerëzish që u lëshuan mas pasurisë shqiptarëve në mënyrën më të papërmbajtur, të cilët kanë zhdukur miliarda euro. A e në gjuhët të fundit ju? Zëvendës kryeministri i Republikës së Shqipërisë Lubi Balluku shpenzon për larjen e makinës saj 10.000 euro në muaj. Ju garantoj që as sultanesha e sultanit Brunait nuk i shpenzon kaq. Kur? Po si mundet një zyrtare e njerëzve që marrin 60-70 euro pension t'imagjinoj? Po i vjedh ata se këta në hajdut xhepash, të në hajdut të gjitha niveleve. Kjo i ndanë me lavazhin, se si mund të ndanë, se nuk arrit ta kuptoj kurrë. Fermerët i garantoj se nafta do t'u jipet me çmim simbolik. Çfarë ndodh tani? Çfarë ndodh tani? I keni pa ju këto jahtet e miliardierëve që vinë në Durrës, në Sarand? Shumë mirë, le të vinë. Jo, problemi është se vinë dhe marrin nga 500.000 gjerë 1 milion litra naftë me 500 lek, me 50 lek litrin. Miliarderë. I shtroj një drejt kryeministrit dhe kryeministri thot se Shqipëria po bëhet e famshme se po vinë. Po si qoftë se vinë, mirë se të vinë. Por na falas nuk mund të marrë, se nuk kemi ne. I kemi halë me fermerët tanë, kemi halën se mi këthyet e parmena, kemi halën se nuk u japim do të ndihmën më të vogël, kemi halën se subvencionet në tyre janë 1/5 e subvencioneve të fermerëve të Ballkanit. Vetëm naftën e jahteve. Vetëm naftën që marrin jahtet e miliardierëve në brigjet tona. Do të mjaftonte nofta 1,5 për gjithë naftën e fermerëve shqiptarë. Ndaj dhe ju garantoj që nafta do të jetë për fermerët me çmimin më simbolik. Për shqiptarët, ajo do ullet nivelin e çmimit të Kosovës dhe Maqedonisë. Merë fund, çdo taks është mbi ju. Çdo taks është mbi ju, mbi xhepat tuaj, mbi ekonominë tuaj, mbi të ardhurat tuaja. Ndaj dhe ne do të jo përgjysmojmë, po shumë më tepër se sa përgjysmim të gjithë barrën fiskale që rëndon mbi qytetarë shqiptarë. Të dashur miq, 35 ditë janë. Kudo ka një entuziazëm, ka një optimizëm. Një pranverë vërtet e demokracisë kjo. Ka mundtuar edhe jashtë vendi, kam takuar diasporën, kam takuar emigrantët. Ka një entuziazëm dhe një vullnet të hekur për të ndryshuar, për të ndalë të keqe. Dhe unë me të drejtë kam quajtur viti i diasporës.
Kështu që do përshtes dhe ju ftoj të bëjmë gjithçka që çdo familjar ynë të jetë prezent me regjistrim ose direkt me 11 maj për Shqipërinë tjetër, për Shqipërinë e ëndrave të trive shqiptar, për Shqipërinë madhështore. Ju siguroj dhe i them këtu para jush Edi Ramës, Edi Rama, ditët e tua kanë mbaruar. Kanë mbaruar. Bëre gjithçka. Te i kalove çdo lloj norme, çdo lloj ligji, dëshmove se je një shpirt satan si jati ti që firmos se varrin e njerëzve.